është marrë peng nga mafja e betonit. Tani, në këtë situatë, kur qytetarët presin që të paktën në dy mandatet e kaluara, kryetari bashkisë të mbante premtimet e tij për ujin e pishëm, sot qytetarët e Tiranës e paguajnë ujin e pishëm 40% më shtrenjtë, apo jo, dhe sot nuk ka ujin në qezmat e tyre. Sot, për një dritare pa leje, arestohesh dhe rrezikon edhe burgun. Ndërkohë, oligarkët dhe klientët e Erion Velis, që ndërtojnë kulla dhe resorte pa leje, nuk i hyn asgjë në këmbë. Sot, për një tuf majdanos, apo për një tuf me qep, që një hallexhi shet në rrugët e Tiranës, apo jo, ndëshkohet, ndërkohë për 137 milion euro, të incineratorit Erion Velis nuk i hyn asgjë në këmbë. Sot, me mira biznese në Tiranë, kanë ulur qepenat, kanë falimentuar, dhe arsyeja është vetëm një, sepse i vetëmi në biznes që duhet të ekzistoj si pas Erion Velis në Tiranë, ka qënë organizata kriminale 5D, e cila, si kundër dhe është faktuar, pra, ka qënë një tjetër vepër e rëndë kriminale, me të paktën 30 milion euro dëm për taksat e qytetarëve, që i shkaktuar qytetarët e Tiranës. Zoti Blushi, sepse këto i kemi diskutuar edhe më parë, po patjetër, jo, them që i kemi diskutuar përsëritur, po unë duhet të ndalem pak edhe tek pjesa e djeshme e protestës, duke qënë se kam një nga protagonistët kryesor të protestës në studio, që jeni ju. Jo vetëm këtë shtatë, jo vetëm këtë shtatë protestë, në dhe gjitha protestët do t'jem aty, sepse unë jam antar i Këshillit Bashkiak, jam zgjedhur me votat e qytetarëve të Tiranës dhe deri në sekondën e fundit të mandatit tim do t'i mbroj ata me çdo mjet, me çdo kusht. Është një zotim i juaj. Po pa diskutim. Nga ana tjetër, ju përmendët policinë, zoti Blushi, duhet të ndalem pak te kjo e fundit. Si e shihni të gjithë sjelljen që ka patur policia në protestat që ju keni organizuar? Sepse ju vendoseni përpara gardit për ta coptuar atë, siç ndodhi edhe në protestën e djeshme, derisa u hoq pjesa metalike e fundit, ndërkohë që nga ana e policisë nuk është se ka patur asnjë lloj reagimi, kanë qëndruar në kordonin e tyre. Nuk është e vërtetë se në protestën para kësaj u përdor gaz edhe materiale të tjera ndaj qytetarëve. Po ndërkohë që tek dera e bashkisë hidhet molotovi, si duhet të reagojmë? U hemuan qytetarët, në qoftë se koktejlet që hidhen, vezët, domatet, apo ku e dion çfarë tjetër, qëllohet ndaj godinës, sepse askush nga protestuesit ju keni qenë aty, gjithë media ka qenë aty, ne kemi qenë aty, asnjë nga protestuesit nuk ka ushtruar dhunde policisë. Por në qoftë se ne barazojmë dëmin që i shkaktohet murit të bashkisë Tiranës, me dëmin e të mërshëm, që kjo administratë, që kjo kryetar bashkije, i ka shkaktuar qytetarët e Tiranës, i ka shkaktuar Tiranës, atëherë këtu diçka nuk shkon, sepse janë dy gjëra që nuk mund të barazohen. Më thoni ju, si mund të kërkojnë të drejtën qytetarët e Tiranës, kur ata refuzohen të dëgjojnë nga kryetari bashkisë? Ju besoj, e kini parasysh protestat e shoqatës personave me aftësi të kufizuar, as ata nuk lejojnë të marrin pjesë në drejtë. Unë personalisht, si antar këshilli, kam bërë një kërkesë të herpërsishme, sepse çfarë ka ndodhur? Këti komuniteti i është shëmbur godina ku ushton të veprindarinë e saj kjo shoqatë. Bashkë me karocat e invalidve brënda. Tani, shoqatë e invalidve kërkon një godin të re. Dhe bashkia nuk e jep. Dhe e dini pse? Sepse godinën e vjetër ja ka dhe një oligarku për palat. Kur nën Liza, e cila do të shprejë shqetësimin e saj dhe mirat e tjerë si ajo, për rëmbimin dhe shëmbjen e palishme të pronat. Askush nuk i pret, askush nuk i digjon. Edhe pse këta janë qytetarë cilët në mënyrë të rregullt i paguajnë taksat. A mund të më thoni çfarë tjetër zgjidhje ka ngelur për ta qytetarë? E kuptoj, ju kërkoni her pas here që të hyni brenda dhe të merrni pjesë në mbledhje. Këshilltarët e bashkia nuk është pronë. Dhe keni patur edhe, le të themi, dialogun tuaj me drejtues të policisë. Po jo dialog, kemi pas edhe tentativë për ty. Policia ka shkelur ligj. Keni tentuar edhe negocioni, fillimisht. Çfarë ju është thënë ato që nuk kemi parë? Policia ka shkelur ligjin. Jo me të dyja këmbët, po me të dyja çizmet. Kur bën çfarë? Kur pengon këshilltarët bashkiak të hyjnë në ambientet e Këshillit Bashkiak të Tiranës. Ne po pengohemi në krye të detyrës, tu ushtrojmë funksionin për cilin jemi zgjedhur nga qytetarët. Pra, në çdo protest, apo jo, edhe kur ishte mbledhja e Këshillit Bashkiak të Tiranës, ne kërkuam na lini të hyjmë në mbledhje. Dhe policia nuk na lejon. Tani kush e shkel ligjin në këtë rast? Ne që duam të hyjmë në institucion, është njësoj si në shtëpinë tuaj
mediatike, pra një jus 24, një ditë bukur të gjeni një gardë me policë, cilët nuk ju lejon të hynin ambientin e punës. Po, është normale kjo, është logjike kjo. Pra kush po e shkel ligjin? Po e shkelim ne kshilltarët. Çfarë vepre penale po bëjun në këtë rast? Pse po mbrojtë drejtat e këtyre qytetarëve? Kur ju drejtuat voca, e kam fjalën këtu edhe për protestat e fat të keq. Voca për fat të keq nuk merr urdhra nga Ilir Veliaj. Edhe pse ai bindet aty verbalisht. Pra kjo tregon mënyrën se si funksionon sot policia e shtetit. Por nuk funksionon në bazë të ligjit, por mbi bazë të urdhit politik. Për çfarë duhet pengohen qytetarët e bashkisë të hyjnë atë institucion, për cilin janë zgjedhur të ushtrojnë detyrën e tyre. Ne duam të marrim pjesë në mbetjen e Këshillit për të kërkuar llogari të transparencës për të gjitha këto afera korruptive, për cilët qytetarët sot protestojnë para bashkisë dhe nuk lejojmë as ne. Tani ka logjikë, atë çfarë duhet të bëjmë ne? Të mbytyrim syt, të nënshtrohemi jo. E kuptoj. Ne Jo të barikada. Dhe më prandaj përmenda rastin e dieshëm në protest, ku merrin pjesë edhe dy figura apo dy simbole. Të qendresës qytetare, zoti Ylli Bodinaku dhe zoti Vasil Dimitri. Ylli Bodinaku vetëm me një skollë, shembi murin e